Shikues të nderuar, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15:00. Sekretari i Përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, ka konfirmuar se në samitin e madh të ministrave të punëve të jashtme të vendeve anëtare që mbahet nesër dhe pasnesër, një nga top temat e diskutimit do të jetë edhe situata e sigurisë në Kosovë dhe në gjithë Ballkanin Perëndimor. Në një konferencë për media nga Brukseli, i pari i Aleancës Veri Atlantike tha se kemi parë dhunë serioze në veri të Kosovës. Sa po vizitova Kosovën, vizitova edhe Serbin dhe vendet e tjera të rajonit, Bosnje dhe Hercegovinën, Maqedoninë e Veriut dhe u takova me lideret nga i gjithë rajoni. Dhe mesazhi im është se sigurisht NATO do të bëj atë që është nevojshme për të ruajtur stabilitetin në këtë rajon. Është e rëndësishme për NATO-n. Ne kemi një histori atje, ne kemi një prani atje dhe ne se fundmi kemi rritur pranin tonë në Kosovë duke shtuar 1000 trupa shtesë. Tani po vlerësojmë se kjo duhet të jetë një rritje më qëndrushme, ku ka nevoj për ndonjë aftësi të re të veçantë. Por ne tashmë kemi ndërmarr hapa të rëndësishëm dhe duke rritur pranin tonë. Ne gjithashtu i bëjmë thirrje Prishtinës dhe Beogradit që të angazhohen në mirëbesim në dialogun e lehtësuar nga BE-ja. Dhe ne gjithashtu besojmë se propozimi për asociacionin e komunave me shumicë serbe mund të jetë një hap i rëndësishëm përpara për të çuar këtë dialog në një drejtim më konstruktiv. Mesazhi im përsëri, si në Prishtinë ashtu edhe në Beograd, ishte se të dyja palët duhet të përmbahen nga retorika nxitëse dhe natyrisht të mos kryen asnjë veprim që mund të rrisë më tej tensionet në rajon. My message again, both in Pristina and in Belgrade, was that both parties must refrain from inflammatory rhetoric. Presidentja Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti kanë vizituar kazerman Adem Jashari me rastin e ditës së forcës. Osmani i tha se do të punohet që të krijohen kushte sa më të mira për ushtarët në mënyrë që ata të punojnë me vullnet për FSK-n. Ndërsa kryeministri Kurti për ditën e forcës tha se është një ditë e gëzimit duke përkujtuar ata që sakrifikuan. Sot është dita e FSK-s, është ditë krenarie, jo vetëm për ushtarët e ushtrisë sonë, por për secilin qytetar të Republikës së Kosovës. Është ditë kur ne me shumë krenari kujtojmë sakrificën jashtëzakonisht të madhe të popullit tonë, të ushtrisë sonë çlirimtare, për të ardhur deri në këtë ditë. Është derdhur shumë gjak në mënyrë që Kosova ta ketë ushtrinë e saj, prandaj jam e bindur që secili ushtar e secila ushtare e mban këtë uniform me shumë krenari dhe është i gatshëm që të jap edhe jetën për Abdheun në qoftë se është nevoja. Sot forca e sigurisë është forcë e cila është e trajnuar në bazë të standardeve më të larta të NATO-s, forcë e cila jap kontribut jo vetëm për paqen e sigurinë në rajon, por edhe për tej, duke shërbyer së bashku me forcat amerikane, forcat e mbretërisë së bashkuar dhe ushtri tjera aleate në përvendet të ndryshme të botës në misione paqëruajtëse dhe kështu duke dëshmuar se tashmë ajo është e gatshme të bashkohet ushtrive tjera aleate në aleancën më të fuqishme në historinë e njerëzimit në aleancën e NATO-s. Qeveria Republikës Kosovës në më pak se 3 vjet ka bërë më shumë se 2 fishim gjetit për Ministrinë e Mbrojtjes, ka bërë gati 3 fishim të investimeve në armatim dhe më shumë se 4 fishim të trajnimeve dhe shkollimeve të oficerve dhe ushtarve tanë jashtë vendit. Konkretisht, për më pak se 32 muaj, kemi dërguar 3.459 ushtar e oficer jashtë vendit. Në të njëjtën kohë, ne e kemi të qartë se Forca e Sigurisë Kosovës është trashëgimtare e ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe nesër e kemi 28 nëntorin që e shënojmë në kujtim të trinisë të flamurit të kuq me shqiponjën dy krenare të Skënderbeut në Kruj, të Ismail Qemalit në Vlorë e të Adem Jasharit në Prekaz, andaj me krenarin e lavdishme që kemi për hirtë së kaluarës, me përplot optimizëm, shpresë dhe përgjegjësi ecim drejt së ardhmës.
Kryetari i AK-s Ramush Aradinaj tha se ushtria e Kosovës vazhdon të jetë institucioni më i besueshëm në vend. Aradinaj tha se është shumë i rëndësishëm antarësimi i ushtrisë Kosovës në NATO. Sot në ditën e forcës e themi me zë të lartë sa i rëndësishëm është për sigurinë në Kosovë rajon si dhe për paqen në botë antarësimi i Kosovës në NATO. Dyert e hapura sot në FSK mundsojnë me kuptu për jetën ushtarake, sukseset e vajzave dhe të djemve ndër më të mirë të adhelt, cilët me përkushtim me vendosshmëri janë në ballë të mbrojtjes, të lirisë së fituar me sakrificë e të paqes, pashtu shkroi Haradinaj. Deputeti i Lëvizjes Vetëvendosje Armand Muja kritikoi Serbinë si palë destruktive e cila sipas tij po e bllokon procesin e dialogut duke refuzuar ta nënshkruaj marrëveshjen për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën. Deputeti Muja tha se Kosova është e gatshme për normalizim të marrëdhënieve me Serbinë. Në anën tjetër, partitë opozitare kritikojnë qeverinë se ka pranuar asociacion me kompetenca ekzekutive sipas shefave të grupeve parlamentare të PDK-s dhe AK-s Abelard Tahiri dhe Besnik Tahiri. Kryeministri Kurti nuk ka krijuar zgjidhje në proces të dialogut, por vetëm ka akumuluar probleme. Sfidat kryesore në procesin e normalizimit janë mos vullneti i Serbisë për nënshkrimin e tyre dhe siç po e vren edhe nga diskutimet që deklarimet që i bën presidenti serb Aleksandar Vučić, ai thot i ka dy linje të argument. Në një thot nuk e nënshkruaj, por në tjetër thot do të zbatoj vetëm copëzat e saj. Është jashtë aparimit të marrëveshjeve dhe dakordimit për normalizim që kemi rinë në Bruxelles. Kosova është e gatshme për normalizimin, është e gatshme që të kontribuojë konstruktivisht dhe kreativisht në emër të paqes po dhe integrimit evropian, në ndërkohë që e dim nga presidenti serb që Serbia historikisht nuk i zbaton marrëveshjet ndërkombëtare, sikur se kemi edhe problem me deklarimet e tij që nuk do t'i nënshkruaj dhe nuk do t'i zbatojë pjesë të saj. Pra ishte deklarat e javës së kaluar me presidentin serb Vučić. Aty është problemi. Po këtu është problemi jon, dhe këtu është te kalimi i madh apo kapërcimi i madh që ka bëu Albin Kurti. Pra vetë menaxhimi i marrëveshjes së Ohrit dhe i Brukselit, që ishte në shkurt dhe në mars të vitit të këtij viti, është rregulluar shumë mirë me draft statutin aktual, e që konsideroj që shumë i dëmshëm. Po sa i vetë menaxhimi serbë, sot po na del në draft statut, e që krijon një strukturë paralele me Republikën e Kosovës. Unë e kom thonë edhe më herë, në qovë se kjo jetësuar, ne nuk e di pse du të me pasë më komunitetës sërbë ministrën në qeverinë e Republikës Kosovës, sepse ka një ekzekutiv ty një. Krejtë që ka ju duhet sërbët Kosovës është me qenë parlament, të votimi ligjeve, dhe ju e dini, dhe më dhonë, në fakt, sistemin tonë si e kemi ndërtu, me kemi edhe legislatur me interes vitali, cili nuk mund të reket pa votën e komunitetit sërbë. Ose pa 2/3 të komunitetet në këtë rast. Dhe mo, nëse me këtë strukturë jetësohet pikërisht kjo asociacion, mo nuk di pse do të me pas komuniteti sërb në ministrën në qeverinë e Kosovës, apo më mirë më thonë, nuk kanë nevojë me pas sepse një strukturë ekzekutive e kanë më të vendosur paralelisht me Republikën e Kosovës. Ky vit përfundoi. Çka duhet di qytetari i Kosovës? Tajtën që po vjen, diskutohet raporti i progresit, të bëjmë disa ligje. Në seancën, pra në javën arshme, 5, 6, 7, nuk do të ketë seancë. Në javën tjetër me 14 është buxheti dhe shkoj viti. Dhe ne shkojmë në pushim dhe vim në javën e 3 janarit. Zoti Kurti, me gjitha proceset, ka blejt kohë. Nuk ka kriju zgjidhje. Ka akumulu probleme dhe nuk ka bo asnjë zgjidhje. Alianca kur e ka mbështet në marrëveshjen e Brukselit, e ka pasur si shumë problematike që është të sigurisë në vend. Krejt zhvillimet e sigurisë që ndodhin Ballkanin perëndimor, nuk mund të shkojnë pa ndiku dhe undiku në 24 shtator në verën e Kosovës. Andaj, ne trajtim serios i kësaj teme në vitin e ardhshëm do ndodhë. Ky vit shkoj. A kuptoni, tajtën e kemë një seancë, për disa orë flasëm për raportin e progresit, pasa janë 2-3 marveshje dhe 2-3 liqe, në javën ashme nuk ka seancë, ndërsa në javën e 14-it është buxheti dhe përfundoj. Vim në javën e 3 janarit, pa përfundoj jemi në gati se jemi në fillim të shkurtit, pa ndonje veprim, pa ndonje çështje.
Në kuadër të aktiviteteve të fushatës globale, 16 ditët e aktivizimit kundër dhunës me bazë gjinore, presidentja Vjosa Osmani, ministrja e drejtësisë Albulena Haxhiu dhe ministrja e arsimit Arbriena Gavci morën pjesë në aktivitetin Ato janë ne. Osmani me këtë rast tha se të gjithë duhet që të ngritin zërin kundër dhunës, duke shtuar se për 16 ditë do të ketë një varg aktivitetesh në kuadër të kësaj fushate. Për shkak të rastave të shumta të dhunës, presidentja Osmani tha se janë shpërsuar dënimet, por që popunohet edhe në parandalimin e tyre. Janë 16 ditë për plot aktivitete, ku synojmë që të ngrisim vetdijen kundër dhunës mbi baza gjinore, dhunës në familje, dhunës ndaj grave në përgjithësi, dhunës ndaj vajzave në çdo ambient, qoftë ambient në shtëpi, në punë, në rrugë apo kudo tjetër. Siç e dini, për fat të keq në Kosovë ka pasur raste të shumta të dhunës mbi baza gjinore dhe bashkë me ministrën e drejtësisë kemi punuar për gjatë këtij viti që jo vetëm që të ashpërsohen dënimet ndaj atyre që kryejnë këto vepra të tmerrshme penale, por në të njëjtën kohë që të punojmë së bashku me të gjitha institucionet në mënyrë që të kemi edhe parandalim të këtij krimi, jo vetëm dënim të tij pasi që të ndodh. Dua t'i bëj thirrje institucioneve të drejtësisë që ta luftojnë patriarkatin, që të luftojnë këto fenomene dhe të japim prioritet këtij luftimit të këtij fenomeni duke dënuar ata që kryejnë dhunë mbi baza gjinore, duke respektuar edhe ligjin që është në fuqi, por njëkohësisht edhe udhëzuesit për këto dënime. Aktiviteti i sotëm Ato janë ne është një thirrje dhe sensibilizim me të mbijetuarat e dhunës mbi baza gjinore dhe e dhunës në familje. Është po ashtu një thirrje për institucionet e Republikës së Kosovës, sidomos për policinë, për prokurorinë dhe për gjykatat, që rastet e dhunës mbi baza gjinore, rastet e dhunës në familje të mos i ignorojnë, të mos i neglizhojnë, të mos i paragjykojnë, por që të marrin veprime serioze në raport me adresimin e tyre dhe përgjegjësit, pra dhunuesit, t'i vendosin para përgjegjësisë penale. Po ashtu është thirrje që qytetarët e Republikës së Kosovës kudo dhe kurdo që janë në dieni që po ndodh dhuna ndaj një vajze, ndaj një gruaje, që të mos heshtin, por që ta ndihmojnë viktimën, dhe në anën tjetër është thirrje edhe për viktimat që në asnjë rrethon të mos i lënë paraportuar rastet e dhunës në familje. Nga janari deri tani kemi pasur rreth 2000 raste të dhunës në familje, ku 90% e tyre janë ndaj vajzave dhe grave, dhe në anën tjetër përqindja tjetër ndaj djembe dhe burave, por edhe kur ndodh dhuna në familje ndaj djembe dhe burave, ka, do më thënë, brenda familjes është djali ndaj babajt apo babaj ndaj djalit, pra shohim se dhunë në familje kemi fenomen në Republikën e Kosovës. Sot në të gjitha shkollat e Republikës e Kosovës kam filluar një varg aktivitetesh vedisuese për nxënësit, për mësimdhënësit dhe stafin tjetër në shkolla, në mënyrë që të gjithë fëmijët, vajzat e djemtan, jo vetëm të njihen me të drejtat e tyre, por edhe të jenë të gatshëm t'i adresojnë shkeljen e të drejtave tyre, jo vetëm dhunën që mund të ushtrohet mbi baza gjinore, por edhe forma tjera të dhunës, por po ashtu kemi përgatitur dhe shpërndar informator për të gjithë mësimdhënësit ton, i cili do t'i ndihmojë dhe lehtësojë ata edhe në identifikimin e shenjave të nxënësve të cilët mund të kenë përjetuar dhunë, por edhe adresimin e këtyre rasteve tutje. Mehmet Prishtina, pasardhësi i Hasan Prishtinës, një ditë para festës 28 nëntorit ka rikujtuar pajtimin e Ismail Çemuajlit dhe Hasan Prishtinës për ta shpallur pavarësinë në Shkup, drejtësa ka theksuar se duhet unitet në mes subjekteve politike dhe dy kryeministrave, Edi Rama dhe Albin Kurti, në mënyrë që fillimisht ta bëjmë bashkimin kombëtar të shqiptarëve dhe pastaj të punojmë për integrimet evropiane. Çfarë ndodhi dhe Hasan Prishtina shifte nevojën që të kalonte nga kërkesa për autonomi, kërkesë për pavarësi dhe me 14 tetor si rezultat i kësaj ushtria serbe futet nga komunova në Shkup dhe arrestohet me ngjesin e hershëm me rreth 4-15 burra, ndërta ka qenë edhe Idris Seferi, të cilët internohen në Kalemegdan, në burgun e Kalemegdanit në Beograd. Dhe si rezultat, sepse Hasan Prishtina me Ismail Çemuajlin ishin marrë vesh dhe ishin dakorduar që të shpallet pavarësia në Shkup,
ideja ka qenë të shpallet pavarësia shqiptare në Shkup, për arsye se Shkupi konsiderohej dhe vazhdon të jetë si porta e Shqipërisë asaj kohe. Në pamundësi që pavarësia të shpallej në Shkup, ajo ka rrugtuar në për Tiranë e Durrës deri në Vlorë dhe diplomati i kohës Plaku i Urt, kryeministri i parë i Shqipërisë Ismail Qemal Vlora arriti që të shpallë pavarësinë në Shqipëri edhe me ndihmën e miqve austriak. Dhe kjo domethënë shpallja e pavarësisë triumfon edhe me hyrjen e trimave të Isa Boletinit, krye me Isa Boletinin, dhe kështu rrugton pavarësia e Shqipërisë me sfida dhe peripeci të mëdha në konsolidim të shtetit, sepse dihet se konferenca e Londrës ishte e padrejtë me shqiptarët dhe i ndau shqiptarët në 5 shtete që kufizohen me veten. Megjithatë, ne sot kemi një Shqipëri të pavarur, një Shqipëri që ne që duam Shqipërinë natyrale siç e ka kriju Zoti, e quajmë Shqipëria londineze. Por që kjo Shqipëri sot është antare NATO-s, mesazhi im do ishte që sa më unik të jemi dhe të, në momente tila kritike të lëm anash interesat partijake, ideologjike, sepse kombi është mbi të gjitha. Kjo fatkeqësisht nuk po ndodh dhe unë shpresoj që në këtë drejtim mos t'ia bëjmë argatin dreqit, thoj nga anët tona, po t'a thirrim mendjen dhe t'kthjellemi sepse ky popull e meriton lirinë, zhvillimin, prosperitetin, përparimin, kemi hequr shumë. Rinia jon është për ditë duke na u largu nga trevat tona, pa perspektivë, pa eksperiencë dhe nuk mjafton që vetëm gjatë fushatave të premtosh rinisë, zhvillim, prosperitet, por duhet edhe hapa konkret me ndërmon këtë drejtim. Që unë shpresoj që kjo qeveri, qeveria Kurti, tjetë më vitale, tjetë më konkrete, tjetë më fort, më rrept dhe të vërtet të bëjë ato që e kanë prit, ato që e kanë zgjedh, sepse është më shumë se kurë e nevojshme që të më këmbën. Eduard Zeneli, nipi i komandantit Malish Rabia, tha se Kosova dhe Shqipëria janë një dhe do të vi ora dhe dita që me futjen e dy shteteve në bashkimin evropian, gjithçka do të vi në të mirën e shqiptarve. Zeneli tha se Kosova e Shqipëria nuk janë dy shtete, por një shtet. Realisht, ne nuk jemi dy shtete, ne jemi një shtet, për arsye sepse ne flasim një gjuhë. Duke folur një gjuhë, ne jemi një shtet. Edhe Shqiponia ka dy koka në flamurin tonë, po faktikisht ajo është një trup. Kështu ne jemi një komb, kemi një gjuhë, dhe kështu që ta gëzojmë këtë vendin tonë të bukur, Kosovë, Shqipëri, ne jemi një, nuk ka asnjë lloj dallimi, dhe unë mendoj që do vi ora dhe dita me futjen e të dy vendeve në bashkimin evropian, gjithçka do vi dhe do vi në të mirën e shqiptarve. Jam i mendimit që shtetet të dyja shtetet bashkëpunojnë mirë, kryeministrat i kemi të dy kryeministra shumë të mirë, ata punojnë dhe besoj se do gjenë gjuhën e bashkëpunimit dhe të mirë kuptimit për çdo lloj bashkëpunimi. Drejtori i Drejtorisë së Sportit në komunën e Prishtinës, Granit Trugova, është i bindur se secila lagje dhe secili fshat në komunën e Prishtinës do të bëhet me infrastrukturë të nevojshme sportive dhe se këtë plan po punohet me përkushtim maksimal. Trugova ka thënë se brenda aktiviteti është punuar në shumë renovime të terreneve sportive dhe se me të njëjtin ritëm do të punohet edhe vitin e ardhshëm. Infrastrukturës, zgjerimit të fushat jashtme sportive, besoj që ka shku shumë mirë, jemi mundu me atë kapacitet, me atë kontratë të cilin e kemi pas që ta zgjerojmë sportën në gjitha lagjet, në gjitha fshatrat, edhe besoj që i kemi prek shumë lagjet Prishtinës, shumë fshatra, mirë po prap, nuk është e mjaftush me gjithë kjo, mirë po presim me kontratën e vitit ashtëm, do më thonë, të prekim gjitha lagjet edhe gjitha fushat e Prishtinës. Është tribuna e dy korrikut, është që është vetëm sa ka përfundu pjesa e vrasht, është tribuna e Ramin Sadikut, edhe ajo gati ka përfundu pjesa e vrasht, flamurtari ka përfundu gjysa,
facemati, kështu që besoj që edhe vitin e ardhshëm të gjitha këto projekte të cilat vazhdojnë edhe vitin e ardhshëm do të këshyrim të gjejmë buxhet që edhe klubi të rilindjes edhe ata t'i bëjmë një tribun, sepse sporti përveç pjesës sportive duhet i ketë edhe tribunat, edhe zhveshtorët, edhe ata prind, ata dashamirë të sportit kur të shkojnë ta përcjellin një klub apo një fëmijë, të kenë të ul, ku të ulën edhe ta shijojnë thjesht një trajning, një trening apo një ndeshje të futbollit. Fundi kemi nënshkruar dy kontrata, domethënë vazhdon pjesa e dytë e dy korrikut. Fillon nga java ashme, fillon edhe stadiumi i ri i Hajvalis, domethënë edhe klubet e Hajvalis do ta kenë stadiumin e tyre. Ka filluar renovimi i fushës së jashtme sportive tek shkolla Shkëndija në Hajvali. Këto janë projektet e fundit, domethënë në të cilat është duke intervenuar, me shpresë se do të kemi disa ditë të mira pashi që të vazhdojnë punimet deri në fund vitit dhe atëherë të presim vitin e ardhshëm të vazhdojmë me këto projekte. Për më shumë informacione, vizitoni edhe portalin tonë rtv21.tv. Ju falenderojmë për vëmendje, mirupafshim.